Unë ja u konfirmoj edhe një herë. Na e kena provu koalicionin me ta. 51 dit na ka zgjat. O, për Zotin që tash as 5 orë nuk mundet me zgjat. Kështu që na s'bojmë koalicion me ta. Na kemi koalicion me njëri tjetrin edhe me popullin. Unë ja u konfirmoj edhe një herë. Na e kena provu koalicionin me ta. 51 dit na ka zgjat. O, për Zotin që tash as 5 orë nuk mundet me zgjat. Kështu që na s'bojmë koalicion me ta. Na kemi koalicion me njëri tjetrin edhe me popullin. Unë ja u konfirmoj edhe një herë. Na e kena provu koalicionin me ta. 51 dit na ka zgjat. O, për Zotin që tash as 5 orë nuk mundet me zgjat. Kështu që na s'bojmë koalicion me ta. Na kemi koalicion me njëri tjetrin edhe me popullin. Vetëvendosje koalicion me Guxo dhe Alternativën dhe popullsinë e Prizrenit dhe popullin e Kosovës. Rroftë Prizreni, rroftë e gjithë Kosova. Faleminderit shumë për këtë mbështetje kaq të madhe që po na jepni.